sepse ka humbur shumë raste, edhe për veten e vet, edhe për Shqipërinë. Po është punë e tij, po unë e kam çuar atje ku ja kam thënë sy. Ku ja kam thënë sy, sy më sy. Kur më tha, edhe kuptoj që kjo punë që marr fund, aman çado ti, pse të ka ngel hatri ty. Unë thash bëj marrveshje. Dhe kam bërë marrveshje me ty, ti ke shkel marrveshjen, po bllokon integrimin në Shqipëri, unë jam palaço, shkoj te Krish Fateni. E pra hajdu të lëgjë që bëni unë dogana, të mos maj përgjësi. Dhe nuk kam bërë parti për veten time, për të bërë deputet. Se po ta bëja për vete, e kisha vën veten në 2005 që isha opozit, e kisha vën veten të parin listë, proporcionale, apo jo? Jo. Vura Plum Gjufin, vura Zabit Brokën, se i kisha dhënë fjallën që ta bëja deputet, po të vinte me mua, edhe pse s'kishim në indashurit madhe për njëri tjetrin, të ndjerin, vura Ndre Legisin, se i kisha dhënë fjallën që ta bëja deputet, dhe bëra deputet edhe pse mori aq vota sa mori, pra, vura një katë vetë, nuk e vura vetën time. Edhe pse isha majoritar, edhe pse isha në opozit, edhe pse kisha gjithë shtetin dhe fatosnanën kundër. Dhe thash, unë o dalë deputet, atje, ku kam qënë për 10-15 vjetë, sa kësha qënë, ose po qësa i popu më nuk voton, për që do shkojnë në parlament? Për që do shkojnë në parlament? Unë s'bëj parti për të bërë deputet. Unë nuk bëj parti për familjen. Ajo ka qënë në parti, ka pas kontributet e veta, ka kontributet e veta, dhe kjo nuk ka lidhje me këtë gjë, kjo ka lidhje me fenomenin, dhe ne këtë fenomen, sepse kënë fenomen e na u prapë më shumë të rinia më shumë, u bë një, u justifikua për gjëra jo të mira, dhe sot ne kemi një LRI të asfiksuar për këti fenomeni, ndërkohë që të rinjtë ku do të gjithë Shqipërinë, janë në partinë e lirisë, janë me lirmetës, unë i takoj për ditë, dalë nga liqeni, dalë rrugëve, apo jo. Për ditë, ja. Sot, u zgjova duke komunikuar me gjithë ju për t'i uruar ditëlindjen dritës e një ftetit se ka nga Korça. Drita është mesa e Niko Faberit, një deputet i nderuar jashtëzakonshëm, i paharruar gjithmonë, e një gjithë Korça, çfarë intelektuali ishte, çfarë figure ishte. 19 vjeç Drita, dhe ka votuar në zgjedhjet e fundit vetëm nga që gjyqi sa më donte shumë mua. Tani unë do luftoj për Dritën, sepse Drita ka humbur dhe babaj, mamaja me imi mundime do të shoj e për studiuar jashtë, unë do luftoj që Drita të kthehet këtu, e të ecin traditat e gjyqit të saj, të jashtëzakonshëm, Niko Faberit, unë do të punoj për Nën Selvin, që më do pa kushte, që është 90 sa vjeç, 98-99, se nuk i numërojnë dot ato vite tamam, po është në rregull, aq e kthjellët është sa nuk ka ku të shkoj. Dhe do të punoj për gjithë ata njerëz të cilët e kanë dashur dhe duan Ilirmetën për patriotizmin e tij dhe për atë që bën për ta. Dumdumani, Florinë e mi, fabrikat e mia, vilat e mia, ato që kam unë, ku i kam gjitha, ti marri, ti sekuestroj, të që poplit. Ska ma si merak, se ska ma zgjon. Kam vetëm një të katërtën e shtëpisë të pazari ri, doja kaloj motër, se kam i motër të mrekullueshme, më ka falë Zoti atë, që kujdes edhe për dy prindit e mi. Edhe, këtu e vë kravatin unë, tek Selia. Po që ti shkoj mëndja, Dumdumanit, me lojrat e ti, a i, me të çantën që banashu, si të veqelë, që të marri partin e Liris e tja qoj e Diramës, atë leta shikoj Dumdumani edhe kush i del për Zotë Dumdumanit. Zotë Meta, për mua është në kaq vite karrierë në gazetari, është e treta herë që unë ju shoh shumë me tonet të larta, fyërje ndaj krerëve të larta, si që është edhe rasti i Zotë Dumdumani. Unë po fyë Zotë Dumdumani? Është era e tretë.
Ndërkohë edhe kur ishit ministri i ekonomisë gjatë asaj periudhe që doli po shumë jashtë, për të paktën këto dy ditë keni artikuluar sepse Dumdumani është palaço. Merr një kolegen tuaj, është palaço. Merr një kolegen tuaj edhe i thotë e pyeta të lutem, është palaço moj? Është palaço. Dumdumani është zhndruar në pistolet Edi Ramës për të vrarë pluralizmin politik. U po ja them sy, je palaço. Je palaço. A thash për dvoranin që edhe ishte kështu? A doli kjo gjë kështu apo s'doli? A nxori Venecia? A nxori Venecia? Apo se nxori? A e shkarkoi vetë, u detyru vetë këllëgjia ta shkarkonte? Po pse s'them unë për profesor Zakanjori, më kënë gjuar në jetë në gjë, jo. Njeri me integritet shumë të lartë. Edhe foli shkëllqyshën për qështën e detit prapa tje. Së është e qështë e detit tu. Se du të në mani nuk ka këllqet me qështën e detit. Edhe asit deputet atje s'ka këllqe, përveç Petrit Vasilit, që ti përgjigjet letrës së presidentit Republikës një dit për para se të largohen nga detyra 120 deputetve. Edhe presidenti aktual, që e kam dekretuar nga Stambolli, e di mirë se çfarë kam lënë në tavolin. Edhe që e kam të djalë të unkra, e kam se është patriot, edhe ka treguar edhe të çështja e detit. E njëri që se ka për detyrë të mbrojt detin, si që ka mbrojt ky, se ka për detyrë, ose unë e kësha për detyrë. Presidenti duhet e të vdes për të mbrojtur sovranitetin, integritetin e Republikës, kushtetutën, etj. Etj. Dhe njerëzit e pan atë vendosmëri, prandaj u bë 2 marsin madhështor. Dhe këtë djalë dua se e ka mbrojtur detin pa e patur për detyrë këtë mbrojt detin. Po, e prandaj shtu krahët majtë, dhe prandaj dhe e luftojnë nga gjitha krahët. Keni parë dhe ato portalet atyre ordinerve, të inceneratorve, e luftojnë sepse di dhe këtë sa gjëra për detin dhe vetëm për detin. Edhe Ilir Meta ka nevoj për kapedane, edhe për kapedan nuk ka nevoj për qimka e qimka gjesha. Falemderi. Këto qimka, sepse that, do bëni dhe një restrukturim apo do regulloni dhe partin. Pse thoni qimka brënda partis? Ka që dushime? Nuk kemi asë një shqecim nga qimkat më dhe zonjë. Po, vazhdoj. Meta. Kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Ditën e djeshme keni deklaruar se pas privatizimit të ish fabrikës bukës, për të cilën Arben Ameta është marrë i pandehur nga SPAK, qëndronë Erjon Veliaj. Tani Erjon Veliaj nga SPAK nuk është marrë as për inceneratorën e Tiranës, as për kompanin 5D dhe as për fabrikën e bukës. Cila është lidhja e Veliaj me këtë aferë? Dhe a besoni se Erjon Veliaj? Po, atëre. Që t'jemi më të kthjellët me njëri tjetrin. Ajo që unë kam thënë, dje, edhe me që kishë ngel hatëri zonjës nderuar gazetare, pse nuk kam folë në mënyrë përshtatshme për Dumdumanin. Tani, për Dumdumanin. Vim të Dumdumanin. Po, e të Erjon Velia dhe të Arben Ametaj. Vim të Dumdumanin. Ju dini shumë mirë që Arben Ametaj bëri një deklarat. Edhe bëri të qartë që ai s'kishte asnjë lidhje me çështjen e inceneratorëve, procedurën. Me procedurën e inceneratorëve, vjedhja e shekullit. Dhe në ato që ai tha, aludoi qartë për Edi Ramën dhe foli shumë qartë për Erjon Velin e tjerë. Tani pse i them unë këtij Dumdumani? Që shqetësohet KLP-ja. KLP-ja ti thotë mos bëj deklarata politike. Ai veproi mbas ligjit, mbas kushtetutës. Dumdumani mblodhi gazetarët i ditë apo jo? Po, se se mbani mend ju ato që s'ju interesojnë, po. Ua kujton Likja. Dhe Dumdumani tha, sapo kishte reaguar Arben Ametaj, prisni se do ketë surpriza për Arben Ametaj. Edhe surpriza ishte punë bukës. Që Arben Ametaj prapë sqaroi që ishte gjë e bërë nga Erjon Velia. Sepse Dumdumani donte të jepte mesazh Arben Ametaj, mbyll gojën. Shio që ke përqijuar, se mund të bëjmë gjën më të vështirë. Po si do merën ata me Erjon Velin?
Po ata kanë futur gjithë fisin e gjithë familjet atje. Njerëz të tyre marrin tendera tërë ditën nga Erion Velia e nga Edi Rama. Ua thash, ata duan privilegje të pamerituara. Sepse u lodhën shumë. Po pse u lodhën ta? Këta u lodhën shumë që të arrestojnë drejtora që të shpëtojnë Erion Velin. I cilë e ka firmën aty, nuk ka lafi mua beta, e ka firmën aty, e ka. E ka të zezë, bitë bardhë. E ka të zezë sterë fare. Këta u lodhën duke arrestuar drejtor që shpëtojnë ministrat. Këta u lodhën shumë duke arrestuar ministra vetëm për të mbrojtur Edi Ramën. E ndërko, hetojnë koncesionet, por ato vazhdojnë, biznesi vazhdojnë, apo lekët shkojnë, atje ku duhet. Kështu që kjo është përgjigja që nuk presim nga dumani të bëj drejtësit vërtet dhe reale, a i e bën të telekomanduar, a i synon të prodhoj statistika, që kemi arrestu kaq ministra, kemi arrestu kaq, por a i s'ka guxim, dridhet si lepur për para krye hajdutit Edi Rama. Nuk ka guxim fare ai për të gjë. Dhe mos u habisni, do vi momenti që populli vet do marrë vendime për të arrestuar në një kryebashkiak, apo për të arrestuar dhe në një prokuror, që bashkëpunon me këta hajdut, me këta bandit, si që bashkëpunon dhe ai tek Metamorfoza. A është një gjë vogël, nivellet vogla. Kam i pyetje, pse u shqetësuan kaq shumë ata dhe vajtën e sekuestruan celularin e terror ndaj atij gazetari, kolegu tuaj, Elton Qynë, sepse aty dalin gjithë lidhjet kriminale, edhe ku vepron Spaku dhe ku Spaku i mbron Edi Ramën dhe njerëzit e Edi Ramës. Se po të ishte Spaku një institucion serioz, do s'në dipër se kështë marrë vetë duart e veta që tronditi gjithë Europën. Nuk e kështë quar me post atje. Po të ishte Spaku një institucion serioz, që paguen tre fishi i rogës president e Republikës, ata, atë ankesën që u bën nga opozita për Elbasanin e tjerë, për zgjedhjet, e kështë marrë Spaku vetë, dhe jo të atë qonë të atje, dhe KLP-ja ka fajnë e vetë, me që ka merak, që nuk e dëgjoj atë pretendim të opozitës, që nuk mund të hetoj Elbasani nga prokurori Elbasani, sepse vëllai i prokurorit të Elbasanit ishte kandidat për deputet. Për këto raste flasëm këshu. Për gjitha rastet e tjera, drejtësia ka patur për krajen më të flakt e do ta ketë gjithmonë. Po t'i shkoj mendja atyre, këti Duman, Dvoran, Adrian, sekuestrojnë partinë e Lirisë, pu. Onë Lirisë, me ndaj Dumanit. I kam tonet e larta, sepse është momenti për një ritëm tjetër, për t'i zgjuar pak, për t'i shkundur të gjithë, që nga Tedi këtu, Erisën këtu, edhe gjithë të tjerët, edhe për të esur shpesë si një regjim mafios, nuk përmbyset, as duke fjetur, as avash, dhe as të presim. I thash njëherë unë, një Gjermani, we have to wait, ishe përpunë e integrimit e Europiana, për diçka ditë. A, jo, më tha mua, we have to work, duhet punojmë, tha. Prandaj unë zgjohem shpejt, na zgjohem, me zgjohem, Tedi do zgjohet më shpejt, Erisën do të tolerojmë pak se ka dy fëmijë që i përcjellë për në shkollë, po sa ti përcjellë ata, edhe kjo dhe gjithë të tjerët, dhe se cili do marrë atë përgjegjësi që e mban. Nuk i japim askujt në një përgjegjësi me pajirë. Po, kur me një mandat, ti me një mandat, deputeti, nuk është mandati jotë, është mandati atyre që kam votuar, ti me një mandat këshilltari, dhe është mandati atyre, nuk është mandati jotë. Kur e meri pavarur, bënd qatë duash. Po, faleminderit. Razila Myslimaj nga Report TV. Zoti Meda, në daljet tuajat fundit publike, jeni treguar shumë i ashpër, për mos thënë sulmues, me shumë prej bashkëpunëtorve apo ish bashkëpunëtorve tuaj. A e shihni këtë si dështim tuaj në personal për faktin që një kryetar partije tje po punojnë o kunder, si që keni deklaruar ju? Dhe pyetja e dytë nga gjithë një referuar...
Gjithnjë, ja të mbaroj edhe pyetjen e dytë. Referuar gjithnjë deklaratave tuaja të fundit për eksponentën Partinë e Lirisë që po punojnë kundër apo për fraksione që për fraksione të cilat kanë punuar kundër. Ne jemi parti demokratike dhe ne i mirpresim fraksionet. Ne kemi konventën, ne i mirpresim. Dhe nuk e kam fjalën vetëm për fraksionin Duman, Dvoran, Adrian. Se një është amerikan tamam. Por e kam fjalën dhe për mendime tjera. Profesor Panariti do të bëjë fraksion? Është i mirpritur. Kushdo tjetër që ka dëshirë të bëjë, të votohet, të respektohet, merë 10%, do ketë 10% kryesi, do ketë 10% komitet, ja ju do vini atje, da shikoni vetë. Ne jemi parti demokratike, vërtet, por jemi ndërgjeshëm që jemi në kushtet e një regjim mafios. Absolutisht. Unë tani punoj për nën Selvin, që është 90 vjeçë dhe e do Ilirmetën pa kushte. Nuk më kërkoj as rritjen e pensionit ajo. Kur e pyetoj pensionin unë, 57.000 lekë të vjetra. 57.000 lekë të vjetra. Shqyqy që ka një 100 një për embesa, e stërni për stërmbesa, se që mund bëjt në atë moshë profesor? Unë tani punoj për pensionin e nën Selvis. Nuk punoj as për Ilirmetën, as për fëmijët e Ilirmetës, të cilët janë shkolluar, i kanë të mrekullueshëm, etj, etj. Unë punoj për dritën që bëri 19 vjeç, që nuk e ka babaj, që është mbesa Niko Faberit, që e mama e vetë bën 700 punë për ta çuar në shkollë, apo jo, ti di, Mariela, apo jo, e di gjithkohë që 700 punë bën. Punoj për atë që të justifikoj dashurinë që ka patur Niko Faberi për mua, kur ishte deputet i Korçës dhe PS-s, dhe shpallëm edhe prespën parkomtar, se i kishte me merak. Edhe punoj që kur shkojmë e dritën, që është 19 vjeç, mbesë Niko Faberit, mos i mbaroj shkollën jashtë ajo, e kur shkojmë prespun, të mos gjej më shumë gomar sa fëmi. Se në presp, një nga trevat më të bukura, më të jashtëzakonshme të vendit ton, ka më shumë gomar se sa fëmi. Po pse ka gomar më shumë? Sepse ata shkretët nuk e punojnë dot tokën me traktor, se është shumë shtrenjtë, është dy fishi. Oligarkët e Edi Ramës, me Edi Ramën e kanë çuar dy fishi. E dyta, hajde avokat, hajde, se po flasim për mbrojtjen dhe për sulmin. Se këta thonë pse e sulmues, po ne dhe avokatin se kemi mbrojtje, se kemi sulmues. Avokat sulmues, keni parë ja, ky është gjokutaj. Dhe e bëjmë këtë gjë, s'ka problem dhe kryesia. E bëjmë këtë gjë, ata tje që mbajnë gomar, edhe për të mbushur ujë, gomaru bën dy punë, e tre edhe për transport, edhe për ujë. Për di pse për ujë? Sepse spaku nuk i dhe hekurat, aty e që kanë bërë tenderin atje 5 milion euro, e kanë zjerë emisionet investigative, nuk i dhe hekurat atyre rilindasve, se nuk i lëhe Edi Rama, edhe 5 milion euro janë hedhur në kanal, dhe ujë i liçenit është më i pastër se sa ujë që duhet të shkonte atyre në shtëpitë atyre. Për këto punoj, për dritën që të shoh dritë në vendin e vet, që është fëmijë, edhe për nën Selvin, që të mos jetë me 57.000 lekë pension, as në Selvia, e aq aq shumë në nëna tjera. Ishat e shtëpia e tetit, i di gjithkorsa, dy intelektual mrekullueshëm, Gaqon, që e përshëndes edhe zonjën Lirika, maman e ti, inxhinierë drejtuesa gjithë jetën, se profesori i njeh mirë, i takoj edhe tani që ishin për Tyrezën edhe Bruna, as 500.000 lekë nuk marrin ata. Inxhinierë të dy drejtues gjithë jetën, as 500 të dy bashk. Edhe ilaçet, babai i këtij shkon përveç ushqimeve, kuptohet, edhe ilaçet shkon e i merr Maqedonisë, se janë 4 herë më lirë se këtu. Në vendin e oligarkëve të rilindjes. E për këto punon Ilirmeta për 20 vitet e ardhshme. Dhe këta dy janë bashkëpunëtorët më të afërt tani për tani. Nesër se përballoi ritmin Tedi, se përballoi ritmin Erisa, do ketë të tjerë. Por ju premtoj
që në një kohë rekord, Partia e Lirisë do të ketë shumë erisa, do të ketë shumë teda, edhe shumë shpet, do të jetë në krye të qeverisjes së vendit. Faleminderit. Zoti Meta Osman Stafa, News 24. Që se mund në lejoni të bëjmë pyetjet me mikrofoni që të gjede publiku. Juve, shtyp një butoni. Atëherë, në fjallën tuaj që i drejtuat kreut të SPAK Altin Dumani, thatë ndër të tjera se edhe nga burgu do të reagoni për të shpërbërë celulën edhe vazhdoni. Zoti Meta, a keni ju informacione se do të përfundoni në burg? Un kam informacione, po. Pra, zoti Meta, a... Pyetje. Po të mbaroj pyetjen, zoti Meta, në qëfëse do përcaktoni edhe pyetje të... Jo, se kam dhe mledhe kryesion, pra ndaj, jo për nëngjë. Po, va... Po, për të bërë pyetje. Atëherë, zoti Meta, a keni një informacione që do të përfundoni në burg dhe a i trëmbeni ides që mund të shpalleni në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pyetja e parë. Pse ju trëmb juve zoti Meta çështja Çesdia kur e keni deklaruar publikisht që jeni patjetër i pafajshëm, ka dhe një proces gjyqësor që ju kanë nxjerrë të pafajshëm, kur Dumani mund të ngrejë akuzën, por vendimin e jep gjyqësori. Dhe tjetra, sa i takon akuzave që keni bërë ndaj Altin Dumanit, zëri zyrtari i Amerikës në Shqipëri është ambasada amerikane. Dhe ambasada amerikane, jo vetëm ajo, por dhe gjithë eksponentët e rëndësishëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë mbështetje ndaj zotit Dumani. Dhe e fundit, a keni ju dyshime se dikush nga partia juaj ju ka shitur tek drejtësia? Së pari kam një pyetje për ju. Kam një pyetje për ju, nëse mund më lejoni. A u dekorua Dvorani nga sekretari i shtetit si heroi antikorrupsionit botëror? A u dekorua pse? Kam një pyetje, pse ishte në agjendën e sekretarit i vetmi hero antikorrupsion? E para. E dyta. Edi Rama qau televizionet kur dekorua Dvorani. Marim mund jo për jo? Kam i pytje, pse Edi Rama e la me 7 vota për antarë gjukatës kushtetuse Dvoranin? Ma si janë e dot? Të sjeru e të, pa i e mori sjarimi. E para. E dyta, nuk më kërcet fare jo për Çesdijen, po për asgjë gjë. Sepse jam kristal i pastër. Por, ky Dumdumani është përpjekur të falsifikoj një proces të tërë, për cilën nuk kam folur, me cilin ai merret që nga dhjetori i vitit 2019, ka marrë përsi për gjëra si fort ai që do binamin, edhe para një mentori të vet, që zuat ja përmend emrin këtu, Vendas, e tjerë, dhe ai nuk ka kurajë të merret me aferën e Ramës e Damianit me Çezin 600 milion euro, nuk ka kurajë për atë. Një dhe tjetra, a i do të meret me ato çështje që kanë qënë mbyllura edhe që kanë qënë të hapura me persona delinkuent, me persona si a i qmënduri që është dënuar me vendim gjukate për dhunë familje, e që del televizionet që paguhet nga keshje nga OST-ja, ku punon në shtetë, punëtori Damianit, e shumë të tjerë. Dhe tjetra, një gjë kam të sigurt që do të jem kryeministër i Shqipërisë, këtë kam të sigurt. E dyta, e kam të sigurt do bëj dhe i mandat president, po mas 20 sa vitesh, kur të veten moshën e ish kolegu tim që vazhdon të jetë president të zotit Matarella, këtë e kam të sigurt. Për ato nëngratat, nuk ekziston një shqetësimi t'il kur për mua, problem është kur të shpall Ilir Meta nëngrata. Ky është problem. Sepse, mund të shpallë Ilir Meta non grata. Dhe këtë paralajmërim ka bërë, edhe kur ka qenë president. Ka bërë paralajmërim për nxjerrje dekret, ose ka qenë shef kabineti, zoti Panarit, apo? Ha? Po u derë një pikë gjaku ditë në zgjedhjeve, dekret për non grata. Dakor, për fatë mirë, nuk ndodhi kjo gjë.
Kështu që ilin me edhe shpallë, përshumë, Osman Stafa non grata. Apo jo? Po dhe api arsyen, pse e shpallë Osman Stafën non grata, apo jo? Për qenë korrekt. Por ti, je korrekt, kështu që nuk do shpallësh non grata. Falem dhejtë. Dëgjo me vëmendje. Ilir Meta ka vetëm një problem, mos trathoj Ilir Metën, kaq. Së dyti, më mirë t'jesh i trathuar sa t'jesh trathar. Së treti, trathart i përdorin të gjithë dhe i pështyn të gjithë, i neverisin të gjithë trathart. Keni informacion për mbull? Pra, e more përgjigjen. Kam vetëm një informacion, Ilir Meta bëhet shumë shpejt kryeministër. Kaq të informacion kam. Keni fletësirje nga SPAK, zoti Meta? Toj SPAK-un të më thrasi që tani po të këtë një problem, edhe juftoj dhe juve të vini atje, kur të bëjmë pytjet prokurorve të dumdumanit. Live, atje, live.